E morë të pishat që mi bo. Një 10.000 metra të vecë. Edhe tani fitila shpi shpi e kismet. O e rjërë betë këtë të pishat. Sllatinë. E, zhek nuk është. Fllad. Muk në njëri për i bretë zëtë të vecë. Qëto është pak për pizze. Ju mush frym, po ka të kthena kam të porze. Se thujt, kam pa unë plest. Çdo për pizze ka një të porze. Edhe çdo kodër, kur je ma e kodre. Dhe më thonë, ka të nisësh e ki të poshtë. Kjo është edhe për pozita, për, për ata që për shembull që janë në pozitë noltë, nuk po me rrit fort menën, edhe me thonë, a, se më boni murët të poshtë, ha nga dëresi, kështu që do të me mojtë vetën, mos, mos me rrit menën fort. Se maj e kodre kur je, Ka do që të nisësh e ki të poshtë. A të poshtë, që në përrutën e atje. Hej, kalofshi mirë, se ju lodha. Ciao, ciao.